Disa banorë të lagjes do Braqiri kanë dalë këtë të diel në një protest për rrugën. Rruga e hidrovorit e pompat e ujit të qytetit të Shkodrës është në gjendje skandaloze. Banorët shprehen se janë lënë në harrez nga pushteti lokal dhe qeveria, teksa kujtohen për to vetëm në kohë fushatash. Është rreth 1 kilometër rrugë gjatë me zgropash me ujë dhe në stinën e dimrit kalimi është tepër i vështirë. Jo rruga ka 10 vjet që jemi mojmë vetë. Me pushtetuna, me hallë, me tëna, me probleme, se lek për gjepit i zirën e marri, fadru me punua dhe 90.000 lek për 3 orë. Aktualisht s'ka arë, kur kush më marë pjesën këtë lojë drejtimit, asë në në kush dorë, absolutit, vesh privatisht e këna mujtë dhe mujtë. Dimin e verasht, në kushtet të për problem. Para dhe dhe që anë hujtë fadru ma i duke, a bani këtë se shënë bëdë me rrashkua. Tu s'në kur kush dorë, as ditë, as natë, as për nërqim, as për kur as i lojë arsujet. Tu, e ka nërë mëzdojtë zotit, se nërë s'ka as i lojë arsujet me mund kush dorë në bëdë në këtë drejtim. Vetëm vinë kur duhet me marrë voda, vinë e në atakojnë në 20 minuta dhe iku në si shëkush më allë 4 vjetë. Mas 4 vjetë vinë e shojnë në 5 minuta dhe mirë pashit. A shikoni këtë rrugë, a ka si me kenë ma keqë për këtë populatë, se këtë i lagje e populu me shumë. E është prej të 5 herojtë, e silu këte e dërë në zoteknikë që të bashkohet me rrugë në gjanë e po asfaltume. Pse të mos bati punë t'ilë? Këtu, unë e kam i nusë, që më shkon për ditën punë në fermentim. A kalohet me biçikletë për atë që i duhet në gjashtë nalljes me kënë të uesë, në thuj qafën. Kush interesohet, kur kush interesohet për ne, më fërë se mësë me kënë. Me kënë puna me të marrë qirane e dritave të mërë dësënit, ose të ujit, kur kush nuk në bjenë mrapan. Allah nuk kom pa njerit shtetit qeveris që ka ardhën këtë lagje më utaku me ne për asë një problem të këti popullit. Ka rruga katastrofë, unë për ditëm dhëtë mi që vetë makinë 3-4 fmi, 5 fmi, se s'vjen fugoni me na i marë, sa rruga e keqë, s'kam lërdi, thotë se me prish makinën për marë 3-4 fmi këtu, e na dëtërum në vesh për rrugë s'keqë. I bëjë thirje shtetit, ju lutëm zoma, shpejt me nashtru rrugën, jo për ne, po për fmi, se na kanë kry punë, tash kanë nevojë fëmijët, mi lanë fëmijët e vegjël në përdhaçën e përbol. Fëmija në shkollë, punën me shkollë, vetë shkojnë kam, se s'ka ato po si bakush. Atë kjo katastrofë, e para 200 vjeç. Do të bëtë më rruga këtu në bëtë rrugë, asë vetë kush për këtë popull. Jo ku ndime së mund me shku ku shkollë, mëse këtë bëtë dhe të brenë. Më shkollë, kush mund me shkollë, dhe ujtë dhe 4 metra ujë, që të kanoli. E që vjetë më kanë pastoj të fira, se të shkatë vjetë kush për kur gjonë. Si rejonë me në mujtë me në bëma me dorë zemë me bëma këtë shikë i trugë. Mështë moshëm i këtë trugë, mështë në bëma këtë përdi. Dalë me kujtë qafë e dhe kujtë në kenë. Ku e flitet për rrugën 2001 shen, se njëmën 2002 shen është e i kremë. Tuk i deshtë marë të në shkuë dhe të në Shqipënia në brekë licenit për turizem. Muzia ka Ministri Turizmit, ka Drejtori Turizmit, Bashkia, se për rrugë falen këta para folësit. Po ku i vind huajti dhe në brekë licenit kam, ha vitën. Ta shë licenin e Shkodrës e njëhtën bota. Bashkia Shkodrës e qeveria shqiptare nuk e njohin licenin e Shkodrës. I kilometr rrugë, lesi ta para folësi 500 banorë, hajde me një soko 500 banorë, po si kanë ftyrë me pa me kalzu botës e sa fund të në marë për licenin e Shkodrës, kompanit e huja, kompanit shqiptare. Muzni kur shumë e thanë vesh e bom zote minje se... Janë rreth 500 familje në këtë zonë që përballen me këtë problematikë dhe kërkojnë një ndërhyrje nga institucionet përgjegjëse.